Dub, Beauty Nairo. Ne jomën ndërkodhe një si tjetër i zonës, për te i qëpar kishim parë ndërkodhe gjithë këto tonë parë. Hajde, Olbis, hajde! Normalisht do ishte mirë që që duke të luar që këtu. Fillon të gjithë të dimi zonës, të gjithë me më këmë, ja që nga rruga kërësore. Në gjithë se zonat e dëmtura janë pak më. Hajde, Olbis! Ciao. Sanferin. Po, jam italian. Lui è insieme con noi per la ricostruzione. Io ho vissuto in che mia mia vecchia grande filosofia. Che tu dove va questo riorganizzim të sheshit dyes kryesore, pastaj vazhdoi me gjithë pjesën te. Për të bërë... Gjithë bloku, po themi, a ima i prekur, i është gjithë kjo zona këtu. Por gjithë potenciali zhvillimi që kemi parë, kur mund të vazhdojmë të shtrim edhe shtit individuale që kemi folur, pra jo vetëm banesat, nështë të nështë të nështë të nështë gjithë pas tërmeket, po duke shtuar qëndrën shëndetësore, shkollën, njësinë administrative, tjera, gjithë atë integrohen, duke vatë dhe keni qeni. Për shnetje, si jeni? Tu është ajo puna që kemi folë, disa që duhet bëhe dhe që në të rast bashkëpunimi i honë ka i mërë shtuar. Mirësie, si duke që duhet me punu pak me njerëzit për t'i kryuar qetësin dhe për t'i dhënë, në më dhënë arsye pse që se që po të fillojnë çik pranojnë dhe të mlidhen pak, domethënë, nuk i prek njëri tokat, aty ku e kanë tokën le ta mbajnë. Por nuk ka kuptim me ndërtu një shtëpi këtu e një shtëpi atje. Mlidhen, edhe krijohet një qytet e vogël që është model. Po 100 mijë më e mirë, jo më e mirë. 100 mijë më e mirë. Tipën e tenis i kemi vizualin ë më të mirë. Po. Tani ja, kjo është gjithë zona që po vazhdon. Kemi liçenin. Tani vetëm një gjë do të di unë. Aktualisht kesh 7 milion euro në bank. Kur thuhet ne i nxjerrim? Kur mendon se mund ta implementojmë? Pjesën e parë po flasim për këtë, se tani kjo është shumë e madhe, por se njerëzit kanë interes, zoti kryeministri, që kur do të shohim diçka, patën të filloj. Tani praktikisht ne kemi filluar punën, ëh. Kemi filluar punën. Arkitektët janë këtu. Kanë filluar të shohin domthon konceptin e parë. Kemi bërë gjithë rilevimin e pronave, çfarë është private, çfarë është pronësitore. Bashkërisht kemi punuar edhe me pjesën tjetër për të garantuar ato shtëpitë që do jenë super. Dhe tani pyetja është kur bëhet gati? Quando possiamo avere un il diciamo il piano regolatore di questa area? Per finire. Deve possiamo avere un'idea. Ecco, io credo che qui da questo dalla piazza facciamo una ricostruzione della piazza, poi e cerchiamo di creare una comunità. Non è, cioè io eviterei di ricostruire sulle macerie, possiamo ricostruire intorno, lì creiamo uno spazio per la memoria, qualcosa di bello. E poi io poi tosha che atë që po diskutojmë, pra këtë konsiderojmë zonë zhvillimi, këtu nisim me qendrën, evitojmë të rindërtojmë aty ku janë gërmada, dhe ndërtojmë edhe hapsirën e godinave përbashkëta, palladeve siç. Edhe hapsirën për shtëpitë individuale dhe ku janë shtëpitë individuale dëmtuara në zemrën e dhe pastaj me shtëpitë individuale, me shtëpitë individuale është mirë që të merrni ju edhe për arsye, jo s'është vetëm puna ke fondi, se fondi i kemi, do të gjithë. Po është jo, është e rëndësishme pjesa e punës nga afër për bindjen. Pra, po, ne se, do të hapim një gjyrë. Se njerëzit nuk duhet të rrinë hezitus, edhe pse njerëzit nuk duhet të fillojnë të thonë jo e du atje, jo e du këtu. Sepse edhe në i farë kushti, domethënë do shpitre më të mirë se ç'kishe, edhe më shumë hapësirë se ç'kishe, urdhoi atë që
mundet të kthehemi mrap, do të shkojmë përpara. Duhet të krijojmë kushte që në formatin tjetër, që ose të ndërtohet, i vjen mas 2 vjetësh të ndërtohet në mënyrë graduale se s'ka sport punë, kurse kjo i fut, nuk e di, kushtet. Do bëjmë shumë shpejt. Unë besoj që me planin, problem do jetë pak vetëm pak kohë, jo problem, po kohë. Infrastruktura. Jo, infrastruktura dhe ajo, vetëm infrastruktura bën shpejt se është një, po dhe ajo projekte ekzekutive të pallatit ndërkohë me shtëpi. Me planin, ne unë besoj që ndoshta ecim shpejt. Unë besoj që ne brenda prillit e kemi marru komplet gjithçka. Besoj, ëh, që mos na kapin me fjalë pasaj gjëra sa prill. Po, pranverë pak. Po, pranverë po. Maj. Pranverë po. Fitor janar nuk është as periudhë ndërtimesh, nuk është as e volitshme që të bëjmë asnjë lloj ndërtimi, asnjë lloj gërmimi. Do ta shfrytëzojmë maksimalisht për të bërë pjesën e projektimit, si në nivel master plani, plan rregulluese dhe në nivelin e ekzekutimit të banesave dhe të gjithë zonave. Can you come a bit one second? You yes. Ky është Mustafa. Pronari i madh që ka ardhur nga Turqia që kemi diskutuar për ato. Përshtia ti më. Jeni me po. So. Ti jam vëlla. Ju jemi vëlla. Çfarë bëj? Ju jemi shnet. Mirë se kam. Ju jemi shëndet. Mirë se kam. Kjo e lëviz nashin, hajde më vlak, dojë këtë. Hajde, ke frikë, mos bëjë në i batut, ba, hajde, mos e sara, ja analisti, doli. Nga kitë e doli të analisti. Ti. Mi. Si e shpia, ka pas probleme? Nga, për djene shpia. Shna hi ka nërë pipe, po, nga qatër për rinjë. Do të bëjmë shpinë e re. Falem deri. Nga morë fund kjo punë, do të bëjmë bashkë me këta. Pashim shnorë, nga bëjmë mirë. Të dy bashkë, do të bëjmë dhe punë. Nga marru kjo punë. Mustafa, so, now we are talking about creating here a settlement of the houses of various models. Okay. So this will be one of the places that we will create this model in this area here. Okay. And here we will also build a kindergarten for sure, healthcare primary care for sure. Mm-hmm. Is the school out there? And the school. Okay. And the school. We are ready for all things for you. We will do our best for this area. Yeah. So once we define the agreement and everything, and we are good with the agreement with them also, so because we work all together, we then start. Yes. We but in ready. In the meantime, our architects will work for the model. Se po I them, se diskutojmë çik përpara. Me zotnin që e keni taku edhe në Turqi. Kam dhe si të abirë ndonë, asë gjëma dhe, qofsh mje. Pa interes falë do, qofsh mje, qofsh i lumë dhurë, që me në paket po. Shumë falinderit. Pa interes falë. Shumë falinderit, mos e tu ishin e atë pa interes, se pasaj del interes. Po i thosh, po i them që keni folë edhe me Elvin që vendosi grup arkitektësh të rinj tanë në Shqiptarë, që do bëjmë modelet e shpive, dy javën këtyre modele që t'jenë modele që janë dhe t'lidhura pak me traditën tonë, mos jenë që hajde merë. So we will do our models. Yes, of course. And then we will build. We send it to us, then we will do our best in time, in quality. Please kindly 100%. Do not worry. Okay. 100%. We are with you. And shiko, kjo ka i potencial që ma zona, se të dhe për diskutojnë, në madhë liqenin, që dhe bëhet një zonë, si që bëhet Tamara, në Tamara nuk ndalon të njeri, kur shkisi që bërëndej, tani shkojnë Tamara, edhe kanë bëhet dhe bujtina shpit që shkojnë njerëzit këtu me këtë zonë, po të bëhet një regullimi bukur. Edhe liqeni afer, bëhet një kërëve për që të vinë njerëz. Në fillim kam qenë skeptik. Kam fillu njerëz si se shprish shpia në tërmini, kanë thonë në pranoton një. Dhe më thonë njerëz që të kanë pa pozitivisht, ne do punojmë dhe hapim i zyrë këtu. Në fillu dhe ata që i binë shpive për të tupë, ata... Jo, ato se ti... Për shëndetje. Për shëndetje. A një më rrëtuat. Qa po vëtë? Nga ty po më rrëni më? Ja. Nga ty po më rrëni më? Nga mi shpire të më? Jo, më bërë të unë shirë të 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 të
visin. Po, kemi ardhur këtu në momentin kur akoma po luftonin për të dhënë jetën në gërmadhët. Hajde. Edhe do ta bëjmë bashkërisht. Ka forcë mi na gërmadhët. Do bëjmë një lop. Ti për lopës për fluj. Ja, ne do bëjmë këtë gjë. Po. Tash. Ti të shprish pia? Po. A të shprish apo mos e prish vetë? Jo, nuk e prekun vetë. Në 70 vjeç. Në rregull. Tash ti çdo bëjmë këtë gjë. Ne do kemi këtu gjithë të tokë, që tokë shtet. Po. Bravo. Ja kam me letra me gjithë. Me letra flasim. Do na mëngjat. Tokën tatë. Ne kemi letra sa lunjeri. Mirë. Por i mendime kam. Po. Që ne do t'i bëjmë shtëpit i çik më afër njëra tjetrës, që të bëhet tamam i çik si qytetës këtu. Mos jeni njëri këni tjetër. Unë jam në qytet. Dhe ti po prit pat. Dhe ti lopën edhe punën e ke këtoka. Edhe këtu ke shtëpinë 200 metra më vjen. Pra duhet me u afruaj çik me njëri tjetër. Njëri këni tjetër ja ne. Edhe e diti që ne shqiptarët me këto ndërtime që kemi bë. E diti që na duhet për një fshat. Edhe unë do të. Na duhet për një fshat. 100 herë më shumë tel me çu drita se sa i duhet Gjermanis, se me kur janë afër lidhe me ratë. Lidhe me ratë, kur është një tel me një tel vetëm te, edhe ujë gjithë. A do ti bëj? Ka shumë lehtë. U po të bëj, mos u jap llafe shumë bashkë me këtë. Edhe me këtë tjetër që do të edhe me këtë tjetër që do të. Jo sot ditë tjetër. Bashkë me po të them kaq. Po të them, po nuk po vëmë data gjona, po të them brenda pranverës së ardhshme. Këtu do shihni shtëpinë. O, të lum goja. Dhe ndërkohë do bëjmë shkollën. Po. Do bëjmë qendrën shëndetësore. Dhe do bëjmë dhe infrastrukturën. Këtu. Edhe rrugën e gjitha, edhe sheshin. Nuk është faji jote. Nuk ka faji jote. Jo. Faleminderit që ma the se unë mendosh se ishte faji im edhe kësaj. Ja, qendra shëndetësore. Ta bëjmë pak. Si jeni? Mirë. Mirë se erdhët. Ka bënë një, shkon. Mirë, respekt e për gjithë të punën që keni do. Po, po diskutojmë, edhe që në shëndetësore do bëjmë tre. Do bëjmë që në model të shëndetësore. Edhe shkollën do bëjmë tre. Edhe gjithë infrastrukturën, pra, tani kjo në du që ndodhi, po, do të bëjmë më mirë se që ishte. Që nuk diskutojmë, vetëm pak durim. Faleminderit që shoha ne për këto banesat e vogla. Banesat e vogla, të shpish banesat. Të mendoj me një parapici ku të drejtën. Lish dhe deri tashi. Mirë po kur i kam marrë dhe erdha dje për tu parashit se kam qenë edhe smur dhe gocën e kam me depresion nga që i kam vdek gjitha shoqit edhe po t'ishim ne atë natën do kishim vdek me gjithë dy fëmijë. Shqyr zotit jo. Edhe erdha këtu interesova dhe... Faleminderit. Me di se ju kam djetë. Zodi parë, asë që ndarë nuk do shkoj ka i që se meritojt që dhe do vinë ka i që ka halë. Tani, dhe e që e s'kemi ardhë të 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 nuk do të takosh shumë kam, po do ulemi dhe ti shofim hapë masari. Kur thot kjo mërzit dhe goca halës, ajo është mërzit. E pra, pra një jo, ajo është mërzit, po s'ku pa thot ty akoma. Para se pa thot, ajo do marrë sponsor qëras, dhe ose do marrë qëras i murotu, ose aty dhe për finalës. Deri sa të bojnë? Deri kur të bojnë shpit, ne nuk kemi mund si të të marrë shpit. Aje, vjesë, aman, ju lurë, jam rrugë për sotë, më zitë gjallë me nukë. Dhe kërë të sotë? Ka 5 vjetër, 5 vjetër për të kërë, sa të kërë. A shpia si qarë? Gati më zyrë, më si me rakë, dëshive me detaj gjërë. Pa shpia, pa shpia, pa rotopë. Pa shpia, pa shpia, pa shpia, pa shpia, pa shpia. Gjithë, që shdoj gjithë se kush për vete. E di. Po ne që do si ta bërtë, ta bëjmë. Ah, kam djalin e nusë në rrugës Mave. Çiko djalin. Ne kemi halli tati është djalin e nusën janë 3 edhe. Jo, nuk janë 3, ne do të bëjmë shtëpinë, po do bësh pak durim. Inshallah, do të bëjmë inshallah. Dakor, mos e shpejt. Rira. Po ta shohësh kam shpresë shumë. Unë ja thash edhe bashkë e një të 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 ato gjitha të shkojnë dhe i të fundi që ka në rrë. Dhe 7 milion euro të janë do bje marë, se ne kemi mbjell enë ka së për të marë. Shu që... Po një, aja do bëhet pas taj, të shi, se mund të... A mund mos të kënë nevoja për 7 milion, si ka i të cohet nevoja të tu. Jo, po të them, që nuk janë shumë e vogël, pas taj po pati nevoj të vinë nga bugjeti, do bëhet... Jo, po se po qenë, po qenë më tepër, do bëhet fshati tjetër, afer, asaj... Po janë të ngrotë, unë shumë janë të shumë është se do të punojmë shumë, që do ta kuptoj që po marrim diçka më e mirë se ajo që ishte përpara, si kjo është e vërtetë.
Përshëndetje, si jeni? Si e gjash mirë? Mirë? Si e? Unë a vëzdojnë, do të avërën të rikonë. Unë a mirë si e? Si e? Sa duhet? Mirë të më bërë majzë. Mirë e bojë, mirë. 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 Unë me familje, vlajgështime, kom shiujem. Po prapë, do t'i bëjmë treja, mos kime rajtë. Do t'a shërmi të, mos e mani mojtë. Danke shërmi. Vite shërmi. Vite shërmi. Kjo është zona në bëse, më të kemi në frimë shkollën, po për momentin është më bëzë, po për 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 A po kujt është? Mos kemë më kanë njerëz. Mos kemë bezi si njerëz. Po da aty ka goxha hapësirë. Da aty ka goxha hapësirë, se më kujtohet më shumë për atë. Unë nuk më bëvarim në të. Aty është shkolla. E pra, ka po ka goxha hapësirë, dhe të. Marune, nga prilli jemi i dalë. Jo, unë them që pavu data, në mars, në mars prill ku do jetë kriju gjëja. Pastaj në i gjë më shumë, në i gjë... Ja, analisti, ku jemë shpirë, ku jemë? Që i ka i urtë, pas kam po pregatje për debat të mbrëmjes. Si vjetra, le të temi, tradicionale. Po jo qashtë ajo, jo, arje. Du të meru i dhe. Zënja, zënja sa për gordare, po jo. Atë të arruajmë, ha? Atë të arruajmë, do sa që bërgordjama, po në una... Ta janë mjeshtra në apërë. Në bëjë një gjë brigante. Në urbanë? Janë, do në maestri. Non c'eravamo visti la presentazione del piano. Sì, sì, mi ricordo. Non è gnome, paga su mentalitete. Più shqiptar, più italiano. Potencial të jashtëzakonshëm, kjo është tamam kriz që ka një mundësi të madhe është kjo. O Gjoll, më duket se u... U ajërnum dhe u morën vesh. Që ju dy e keni, që ti infrastrukturën, zotin janë
shtëpia të pavarur. Fillimin, fillimin se pastaj. Pastaj javën përpara, si presin njerëzit? Njerëzit janë mrekullueshëm. Kan duru. Juve rrofshi e që jeni dakord që ti nështroheni planifikimin përgjithshëm se nuk bëhet kjo punë ca me plane, ca me plan, ca gjermone, ca partizan. Funksionon ajo ashtu? Nuk ka rëndësi kush është kryeministër, rëndësi ka që ti vejmi të parë. E para, për një zyrë ku t'jene edhe persona që veni u dhe persona nga bashkia që ka nevoj për i letrë, ka nevoj për një të botë një njerë. Por edhe me kontrolu i qikë se jashtë zonës goditjes ka fillu goditje vareve nga mrena. Që ofse i lek, do shkoj, ga ishë se meriton, nuk e kemi kërë i 100% atë që kemi si amanet, kjo është dëshira. Shqipërimi të ku bashkë të nesër me nësaj që ndodhi, ne kemi bona 5 maratona nga 5 jashorë me njerëzit. Dhe donator të vegjil të në qenë po me mira. Se kjo është dhe buke, a i që ka pak më shumë, i jep ati që ka më pak. Edhe juve, falinderi shumë. Zotë i bukur e me qenë që atë që kam pak më shumë. Po do t'i bëjmë shpejt. Falinderi. Ku je figurë ku e? Ku i fort? Mirja i fort, ka shifë shuri. Tu me të kërë të ndaf. Pak, po do t'i bëjmë, do t'i bëjmë. Shisa keti, shisa keti. Treka. A, shisa keti. Dhe në rrëve. Po s'di e po. Goditi apo me radhë? Hajde, hajde. Me radhë, me radhë. Mar, po hetën. Grupi e mar. Hajde. Ja kam pas kam nevojë të çajë atë. Ha, ha. Mi më pasi po. Maestro. Ciao. Ciao. Al lavoro adesso.